Gjëtë ditës së djeshme në ora 14 në sektorin për të brendshme në Ohër, është raportuar se në magistralin Kërëqov Gostivar ka ndodhur një aksident trafiku në mes të automjetit për transport malrë shqetipit Mercedes me targa të Kërëqovës drejtuar nga së në 55 vjeqar nga Kërëqova dhe një automjeti pasagjere shope lastra me targa të Kërëqovës drejtuar nga vëmë 23 vjeq nga Kërëqova. Si pasoj e aksidentit 19 vjeqari me iniciale AM nga Kërqova, pasagjer në automjetin Opel Astra pësoj lëndime të rënda trupore të konstatuara në spitalin e përgjithshëm në mënastir. Ndërsa drejtu e si automjetit Astra, një pasagjer 17 vjeqar dhe personi tjetër me iniciale IA 22 vjeq të gjithë nga Kërqova morën lëndime të lekta trupore të konstatuara në spitalin e Kërqovës. Vendi i aksidentit është inspektuar nga një ekip inspektimi nga Departamenti i Punëve të Brendshme në Kërçovë.